Rafah, linja për të. Osman, përshëndetje. Atëherë nisida përshëndetje. Atëherë në këtë protestë ku Komiteti i Gazetarëve po proteston për paketën antishpifje, është dhe opozita në mbështetje pra të kësaj proteste. Unë jam këtu me zotin Petrit Vasili. Dhe zotin Vasili, komenti juaj dhe opinioni juaj në lidhje me këtë paket antishpifje, e cila synon që sipas qeverisë të eliminoj shpifjet në media sociale, por nga ana tjetër kundërshtohet shumë nga mediat, pra duke cilësuar si një nga format për të cënuar lirinë e fjalës. Sot është një ditë ku po kërkohet të varroset liria e fjalës, sepse konflikti i egër i kësaj qeverie me të vërtetën është një konflikt thelpsor, esencial filozofik. Është ai që ka çuar Shqipërinë buzë gremines të rrëshqas në autoritarizëm me diktaturë apo të qëndrojë në ato elemente bazë demokracisë. Themelore dhe gjithçka që kanë fituar shqiptarët të patjetërsueshme është e drejtë e fjalës. Shumë të drejta të tjera janë cënuar. Shqiptarët ka plot për tyre që janë shumë më të varfër, ka plot të tjerë që kanë braktisur Shqipërinë në mënyrë të veçantë në vitet e fundit për arsye që dihen të një qeverisë të tillë, por zënia përfyti e fjalës besoj është më e rëndë e gjithave dhe mbi të gjitha ka vetëm synim varrosjen e daljes vërtetave. Sot në sallën e parlamentit synohet që të vërtetat e mëdha për kriminalizimin e qeverisës, për 100 miliarda lek që ikin, miliarda euro, për miliona para të pa dhëna nga qeveria për ndihmuar njerëzit nga tërmeti, për një korrupsion galopant që ka marrë dhenë, tani është domeni të gjithë mediave, jo vetëm juve që jeni këtu në vit parë, po dhe gjithë mediave botërore, të cilët janë prodhojnë lajme pa aqse dhe ju, dhe këto të vërteta që janë shumë të rënda dhëmbin dhe njësisht janë dhe faja të rënda penale, të kërkohet umbyllet goja. Unë kam i bindje absolute, kjo është një betejë tërësisht e humbur e Edi Ramës. Nuk mend, s'kam asnjë sekond dyshim më të vogël që kjo është fundi i tij, është dita e fundit e tij. Po pritet që sot kaloj të votohet në parlament. Asnjë ligj dhe asnjë nga palaçollëqjet dhe maskarallëqjet që miraton ky parlament maskarenjsh nuk do të rëmë, nuk do heqë njëri pas, nuk besoj asnjë qytetar jo dhe jo, pas njëri të medias. Unë mendoj dhe kam thënë shpesh. Mediat shqiptare janë vërtet një pushtet. I katërt ashtu siç janë pagzuar. Sot është një ditë e madhe që të gjithë përvojësuesit e mediave janë këtu. Dhe të kuptojnë që liria e cekujt është rregulluar, është e cënuar rënd, duhet të rrëmbet, asnjë media nuk mund të jetë e sigurt, se që në momentin që ajo do të tentojë të kërkojë identitetin e saj, ajo do kërkojë të mbytet në kryeministri, pra nuk besoj se duhet të jetë i qetë asnjë nga mediat dhe ata që janë afër qeverisë apo që mbështeten diçka për saj, sepse në kaprizhët e një të korruptuarit, të kriminalizuarit dhe të çmendurit, në sekond mund të kthehen në armiq. Pra janë të gjithë rrezikuar, por më shumë janë të gjithë qytetarë shqiptarë. Ky është një moment që i bashkon të tërë, qytetar dhe papërshtim dhe edhe gazetar, dhe jam i bindur që për këtë çështje asnjë shqiptar nuk do të bëj hapas, asnjë gazetar nuk do të bëj hapas, sepse nuk duat dhe këtu do ta mbyll, unë nuk mund të pajtohem kurrë në kurrës që kryeministri i Shqipërisë apo ai që aksidentalisht ndodhet aty pak të quajnë media shqiptare qenef, hale dhe lehaqen, ndërkohë që ata bëjnë detyrën dhe me sakrificë të madhe siç tregoi Tërmeti, ku farë raportimeve tuaja ne mësuam të vërtetat, shqiptarët mësuan të vërtetat, gjetën të afërmit e tyre që qeveria nuk e jepte, pra gjetën vetveten. Këtë kurrë në kurs nuk mund ta humbasim dhe nuk jam këtu si opozitë si shtatë ju, opozitë, pa, unë sigurisht jam njëri politikë, po jam i shqetësuar dhe i zëmëruar, i egërsuar si qytetar i Shqipërisë, cilën duan më heqin këtë drejtë. Sepse politikan, politik mund t'jesh, mund mos jesh, por këtë drejtë madhe, sa të jemi, sa të rrojme, dhe në ditë do japim frymë në fundit, nuk mund të rrëmbej, do të kërkush, jo një copë Edi Rama që as i bëhet fjalë, po as kërkush mbi dhe. Shumë faleminderit zoti Vasili. Faleminderit juve dhe. Atëherë jemi këtu edhe me gazetaren Mimoza Koçiu, në fakt një paketë antishpife.